tani ku po flejli? Ja këtu, që shkori. Te palati sportit? Po, atë për krajt s'kom, atë gjotë s'kom. Ma ka nek për krajt. Ku ta hoqen për krajin sociali? Dy vjetë se ma ka nek. Vjetë të strehuan të hoteli në Golem? Po. Ati e të mbajtën të ushqyën sa dit? Tre dit, Neda. Tre dit. Tre dit, Neda, në hotel. Po, pas na i ku të quan? Ja, prun këtu, prap, tu erdhë. Unë këm pru Porto. Ngarkimi. Sot jam pa për krajë, pa shpi, pa karëvoj, pa njo. Rritu me kartona, ja. Rritu, pa për krajë, pa njo. Da në lypë. Si vjetë ka ardhur njëri të ka folur? Tu asë një. Unë këm pru 27 vjetë. Pa në mëgjimi, pa pension, një invalid jam. Kështë i ka unë në përgjro parë. Po një familje? Ku ko familje? Kruan, familje? Janë da nga mua damaj. Po, ma janë da. Ja pa mërëm të këmë në topën. Të mërëm që qene. Ja, ta më një kanë njërë ka ime. Ta më një kanë njërë ka ime. Plaka. Bëdër një, ja. Edhe këte, edhe këte, edhe këte tjetër. Një këllon plaka. Njërë ka ime.